Përshëndetje të dashur miq, ja kur i kthehemi me një video të re këtu te Kilva Crafts dhe sot unë kam menduar që t'ju shfaq tre fituesit e shorteut që kam organizuar para pak ditë. Siç ju thash, tre fituesit do të shpërblehen më sakt me 5 subscribe vendi i tretë, 10 subscribe vendi i dytë dhe vendi i parë do të shpërblehet me 20 subscribe, me shumën më të madhe të subscriberëve. Këtu janë të gjitha kanalet, si të shini. Janë të gjitha kanalet, janë 10 kanale gjithsej që kanë bërë subscribe kanalin tim, që kanë marrë në shorte, që kanë marrë pjesë në shorte, janë ata që kanë bërë subscribe kanalin tim, like videot e mia dhe kanë komentuar në videot e mia. Këto do të marrin pjesë në shorte dhe do të fitojnë subscribers. Vetëm 3 prej tyre. Tani vazhdojmë me skualifikimet. Skualifikohet nga shorteu Yugia. Më vjen keq Yugia. Marrë një kanal tjetër. Skualifikohet Kristina Chico. Më vjen keq Kristina. Marrë një tjetër kanal. Dhe shohim këtu. Ilvas Music. Skualifikohet. Përzijem kanalet. Tani marrim njërin prej kanaleve. Skualifikohet Funny Channel. Marrim një tjetër. Dhe skualifikohet nga kjo gar Bota Emës. Më vjen keq Ema. Marrim një tjetër letër. Dhe këtu shohim që skualifikohet Di. Nuk e marrë vetë që është kjo kanal, por gjithësi skualifikohet. Tani, këtu kanë metru vetëm 4 kanale. Ai që do të skualifikohet duke humbur mundësim që të fitoj subscribe, është Përzien. E hapim dhe është Kanali Lëreve. Më vjen keq Kanali Lëreve, humbe mundësim për të fituar subscribe. Këtu kemi 3 kanalet e fundit që do të fitojnë 5 subscribe, 10 subscribe dhe 20 subscribe. Tërheqim. Dhe merë 5 subscribe vendi 3, që është The V. I gëzosh The V 5 subscribe nga kanali Ilva Crafts. Përzijem për të marë 10 subscribe. Dhe është Ivi. I gëzosh 10 subscribe Ivi. Dhe kanali fitues, që nuk e mbaj mend si kush ka mbetur, është Heqim vazon. Nuk e di se kush është. E hapi. Dhe është IT Music. I gëzofsh 20 subscribe IT Music. Shpresoj që kush shortet ju ketë kënaqur, sidomos me subscribe që ju keni fituar. Do me thënë, dhe vi ka fituar 5 subscribe, i vi 10 subscribe dhe 20 subscribe ka fituar IT Music. I gëzofsh IT Music edhe njëherë. Para se të ndalë këtë video, unë duat ju falenderoj për gjithë subscribe dhe like që keni bërë gjatë gjithë hapis të kanalit tim. Dhe mos harroni përsëri të bëni subscribe Ilva Craft, Yugia dhe kanalin tim më të ri, Ilvas Music, që sa po kam futur një video. Pa qim!